Tani kam kënaqësi që prezantoj të ftuarin tim të dytë personte, ai është poeti Skënder Sherifi. Faleminderit që jeni këtu, kam marrë vesh që do ikni mbas disa ditësh, bile po ja u këshilloj dhe ju ta shihni të dranë se shumë mirë. Po, një farben kumbarën, po. Mirë, atëherë, fillojmë me një herë intervistën fotografike, foto e parë i dashur Skënder për ju. Arthur Rimbaud, Rimbaud Forever, për mua është poeti më i madh në botë, poeti francez baba i poezisë moderne. Është një djalëri i cili si disa persona, si Mozart, si do persona kështu të parakoshëm, ka linë kështu me një tip destineje të çuditshme, janë këherë toka ka gjeni kështu si nuk shpjegohet talenti i tyne, mosha e tyne, janë tipa kështu të djegun, shkrihen për njerëzimin, e vdesin shumë heret, ka kësi talent ashtë nartë. Mu më ka prejkjer zakonisht, më ka emocionu, më ka ba me qajt kë person, edhe nështë kam një kuë si kam shkruë, në moshën 14 vjetë, kam fillu me shkruë, edhe e kam konsideru shumë kohë si vllain tim spiritual. Kam imaginu si është vllau jem i shpirtit, i spiritualitetit tim, edhe kore kam lezu 14 vjetë, e sot mas 15 vjetë e kam të njëjtin mendim, është Ania Dehor mund tjetë poezia më moderne aktualisht në aspektin e rrymave bashkërore, avantgardiste të poezisë të sodit. Në fakt kjo është dhe konsiderata që ka kritika serioze për Rimbaud. Por, cila është sipas jush prurja e rëndësishme, e risia që përbën ky poet? Çfarë solli poezisë? Ky është solli, lesje solli modernitetin, figuracionin surrealist, çrregullimin e vargut poetik, çrregullimin e shkencave njerëzore, të shisave, synirumave, e bani një çrregullim total të sintaksës poezisë dhe e rekrijoi me atë talentin e tij natyral të lindur. Ky është një poet i lindur, domethënë kur e kanë lezu salonet pariziane këto, se ky vinte nga një katon i Ardeneve franceze, Ardenet franceze në vitin 1870, kanë qenë si me shku në Mirdita, në Tropoja, një vend të tipit pak mesjetar, në krahasim me Parizin, Ardenet ka qenë mesjeta, edhe kur e kanë lezu shkrimtarët e poetë e Parizit, i kanë thonë, hajde me na pa, o gjeni i madh, on vous attend, ju presim, edhe ka ardhë, si vinë katonartë zakonisht në katon me lëq, me harna, po me një fizik të bukur, të mrekullueshme. Ky ka qenë tipi bukur, magnetik, si Alain Delon në filmat e filmimit. Ka magnetizuar Parizin, ky person, po do me thonë... Kam parë një film që i dedikoi Arthur Rimbaud, dhe rolin e Rimbaud e luante aktori Hollywoodit DiCaprio. E kom pa dhe unë. Edhe në film trajtoi deri në detaj edhe raporti i komplikuar me Verlenin, ishte shumë film i mirë. Po, shumë film i mirë, i një regjisor me origjinë polake, Agnieszka Hollandi, me John Malkovichin duket këto, si e lua Rimbaud DiCaprio. Po, ky ka pas jetë, si ky si Verleni, kanë pas jetë të dyfishtë, mund të thëmë, kanë qenë me homoseksualitet, kanë qenë me poezi, kanë qenë, Verleni ka qenë i martuëm, ka qenë edhe katolik, e do me thënë e kanë pas jetë kështu kontradiktore,
edhe ky e ka i kontradik shumë të fuqishme është rasti i rrallë i letërsisë botërore. Një tip shkruan për 16 vjet dhe 20 vjet, poezinë ndoshta më të fuqishme si e ki në botë aktuale. Ky e ka inspiruar Jim Morrisonin, Bob Dylanin, ka inspiruar tipa të pafund, ka inspiruar këto të Nirvanës, Kurt Cobainin, po ka inspiruar njerëz Patti Schmidtin, atë këngëtaren anglo-amerikane, e po do me thonë ka shumë persona si janë niku nga ky adolescent i ri, edhe ky 20 vjet e le poezin, definitivisht, e le nartin, thot që kom dash me thonë, e kom thonë kompletisht, une nuk njo shumë artista si janë gjendje me thonë sot, që kom dash për të thonë une nga shpirti, jeta, emocionet e mija, e kom kompletuar, e tash po kalojnë diçka tjetër, masanej ka kaluar në Afrikë, në Etiopi, në Somali, me trafike sklav, sharmesh, thua si ka qenë në trafikant shqiptar, kështu po. Më duhet bëj një shpjegim, sepse jam i sigurt që teleshikuesit, ndërsa janë duke ju dëgjuar, me siguri ka ngelur pak të shokuar nga aksenti juaj francez nësa flisin gjuhën shqipe, edhe nga ngjyrimi dialektor e gjuhës shqipe. Skënder Sherifi ka jetuar vetëm 2 vjet në Shqipëri, me sa diu më në korrigjoni, dhe pastaj ka ikur nga Shqipëria në Belgjik, në Francë, dhe sot nuk jeton. Dhe kjo është arsye që kjo e folura e Skënder Sherifit është kështu si është. Mirë, ndrojmë foto, shkëputemi nga Rimbaud dhe kalojmë në një foto që s'ka lidhje fare me poezinë dhe me Rimbaud. Apo ka? Jo, absolutisht asnjë raport me Rimbaud. Një stadium futbolli. Shiqot ashti stadiumet e futbolli më linin disa ide këtu. Një herë në sporti, unë për veti jom fan i futbollit, e duhe shumë futbollin, kom lujt edhe vetë futboll, e duhe sportin globalisht, futbollin, basketbollin, atletizmin, tenisin, edhe e shumë e gjithë shqef, edhe i kom pratikuar në moshën e adolescencet. Futbolli bashkon njerëz të cilët e do një sport, i bashkon një stadium, edhe e ka një gjatë mirë se i grumullon të në shtresat sociale pa dalime. Mund vjen futbol, mund vjen ministri, mund vjen kloshardi, punëtori, studenti, ekonomisti, avokati, se vinë me dëshiren si e do në futbolin. Do me thonë, është një farë fraterniteti, kështu një farë vllazërimi kolektiv, si me thonë. Mirë po ka dhe do në qia, ka herë si më pëlqejnë, ka momente ku luet i loj futbolli, edhe ajo loj është alibi me shprej nacionalizmin e një shteti, ka herë kje devijimin, huliganizm, në disa sjellje kështu si mdoken të tipit pak fashist ose nazist, me skina, me gjithfar tipit, si vjen aty vetëm me zhvillu e luft. Ka një anë ka herë si ma kujton cirkin e Jules Cesarit, kështu e luftat mes tifozve, futbol. Normalisht duhet me qenë një sport pace, një sport grumullimi, një sport vllazërimi, po ka herë shëndrohet në arenat e cirkut Cesarit. Atëre ma kujton një ma shtretë stadiumi futbollit, më kujtohet për shembull kur e rëzohen regjimin e Pinochets, regjimin e Allendes në Kili, erdh Pinochetja një fashist i ekstremit djathtë në Kili, regjimi Pinochet si futi ton këta opozitën kiliane të Allendes, Salvador Allende, si futi një stadium. Masanej ke pas persona si janë zhduk, janë eliminu, janë torturu në burgje. Kjo ka nëllë në shumë shtete latino-amerikane, Argentinë, Brazil, Kili. E ka herë stadiumet e futbollit e kanë edhe një rezonancë kështu të keqe, sidomos në Amerikën e Jugut në aspektin politik kështu. Ka ndonjë futbollist ju ka pëlqyer më në veçantë? Po, do me thonë Pelé, jam kujtohet një gjeni futbollit, Johan Cruyffi, i Ajax Amsterdamit,
Maradona var një gjeni një artist i futbollit, Ronaldinho në si e kije sot, tonë këta persona më kanë pëlqyer, Po natyrisht. France, Zinedine Zidane? Po, Zinedine Zidane, Recce, Platini, po, këta dy francez, pa tjetër, po. Foto tjetër. Po, një sukup, një UFO, sfluturake. Ka teori, ma kujtojnë edhe këto filmat e Lukasit e Spielbergit, dy regjisor të mëdhenj të Hollywoodit, diskutohet, jemi në tokë, galaksitë, botnat janë të pafund, kemi miliardë botna shmi kokën tonë, a ka jetë diko tjetër, a nuk ka, është pikë pyetje, kjo problem, është një pafundësi kosmike e galaktike. Ju besoni që? Unë e supozoj si mund të ketë diçka. Kom qef me menduë, me supozoj, më thëmë. Do t'ishte mirë të ketë diçka, në tonë këtë pafundësi galaksisë, dhe me thënë, një shansë 1 miliard, 10 miliard, 100 miliard, pse mos ketë diçka të gjallë si dallon për nesh kështu. Duke ju larguar të lloj diskutimi. Unë në fakt Skënder ka një teknik timen për të përcaktuar fotografitë për një të ftuar të caktuar. Marr kontakt me të ftuarit, bëj bisedë gjatë me të ftuarit, gjë që kam bërë me ty, edhe këtu po ju tregoj pse ju kam zgjedhur në UFO. Ju, bisedë që bërë më paraprakisht më thatë që kur kam qenë për herë të parë në Kosovë, mbas shumë kohë, shkova dhe të gjithë ata po më trajtoni si një UFO. Absolutisht. Unë dua që të marrë në shkas me këtë foto dhe të më flasësh në harkun e 1 minutë. Në 76 isha 6 muaj në Kosovë, 6 muaj në Pariz, të Pierre Seger, si në artistat parizian, po kom rina në Prishtinë, në moshën 21 vjeç, më rina me ato luket e Woodstockit e tipikave amerikane, anglez, kështu të muzikës, më të thëmë pop, kështu, festivaleve popit, Woodstockit, Teachullit, Whiteit, e të këtyre, se unë e kom një gjua atë muzika dhe kom dash shumë edhe sot e duhe. Dhe aty u shokuan, nuk e sa. Aty pak u shokuan, se ishte shoqni konformiste e vitit 76, bota shqiptare, jo e mësume me këto qfrenime kështu të lojlojshme. Kom rina aty, me të vërtet më konsideruan si një UFO, një marsian, një mërim aty, edhe dyshun, thanë, këtë tip, en shqiptar, qënë këtë tip, a mos vje pe planetës majmunave të ati filmit amerikan, që janë tonë këto leshna, këto gjinësat shkyme, këto luke, Ginsbergit e bitnikve amerikan. Sot që gjeni shoqërinë kosovare? Ka lvizur nga këto pozicione? Po, sot ka lviza, po shumë nga këto pozicione janë liberalizuar gjanat, rinia është mjaft një farë fotokopje të rinive të prendimit, kështu, është interesant, në rap janë mjaft mirë, kështu kanë shumë sensin e instinktin e rapit, nështë ma mirë se këta të Tiranë, se janë ma të predispozuar për muzikat e rapit. Po, në atë kohë, unë e kom qenë UFO-ja e tyne, kështu, edhe një person, në tonë ato persona si më kritikojshin, më gjykojshin, më paragjykojshin, nështë me drejtë, se i kom shoku edhe unë në ato ekstravagancat e mija, i vetë një person i cili nuk më ka gjyku në asë një aspekt, ka qenë Ibrahim Rugova, do të kemë rasin të thonë 2 fjalë ma vonë. Mirë, kalojmë të fotoja tjetër.